E para, po bjen keq që po harrohet të thuhet që vendvendosja ka pasur një përkrahje për këtë protest, siç ka pasur gjithë shoqëria kosovare. Kishte solidaritetsua, po. Ka qenë një konsensus gjithë kosovar, gjithë shoqëri shqiptare në Kosovë. Po ashtu ka pasur një thirrje nga krye parlamentari, zoti Glau Poniuca, për t'ju bashkuar protestës marshin, dhe mendoj që edhe kjo u pa edhe si thua ti Jonida edhe në rrjetet sociale një numër jashtëzakonisht i madh i aktivistëve të vendvendosjes ka pasur postime dhe thirrje. Më thonë, nuk duhet këtë ndërje ose të pletë një hapsirë për keq kuptim se kjo ka qenë një protest e dikujt, kundër dikujt e tjera. Ju nuk e keni parë si një ushtrim politik të PDK-s për të kuptuar sa përkraje ka, duke nxjerr nga konteksti, jo? Atë kusht nga asë, okay. Unë s'kam pa që dikush kështu e ka parë, mund të ketë pasur ndo një koment sporadik në për internet, rjetët të bartin që shka, kanë dhe shka, po as një faktor relevant, as një figur relevante nuk e ka parë, as nuk e ka komentuar si të tjilë. Tani njerëzit, natyrisht, mund të bëjnë pyetje kush foli, pse foli, po me që atë, unë nuk kam parë figura relevante politike të kenë bërë komentet të tila se kjo është përpjekje të dëtës ose kujtë dhe tjetër që ta shfrytëzoj një sentiment gjithë shoqëror për arsye, për qëllime partijake. A duhet ishte, le të themi, shprehur kryeministri i Kosovës në raport me atë çfarë pritet ndodhi nesër, apo në mbase është lënë për nesër? Po mendoj që thirrja vendvendosjes për antarësinë e vet për të marrur pjesë në këtë marshim është i mjaftueshëm, duke qenë se ajo që ka qenë e rëndësishme në këtë marshim ka qenë masovizmi. Aktorët institucional kanë obligime dhe përgjegjësi. Dhe është e vështirë të pozicionohen në situata të këtilla, duke qenë se ju e dini historiatin e gjykatës speciale, është një histori shumë specifike, e cila pastaj mund të hapi edhe diskutime, debate tjera edhe në raport me aleatët e Kosovës, por e rëndësishme është që antarësia e vendvendosjes është thirrur për protest, dhe unë besoj që ka pasur një numër i madh, sepse qëllimi ishte të manifestojë masovikisht në mënyrë që të japë një sinjal se vlera më sublime e popullit kosovar që për shekullin, për mbase edhe për që nga lufta e botërore duhet të ruhet, duhet të mbrohet dhe duhet të kultivohet. E kuptoj.